pas çdo rasti vdekje, ne me vetdije ose jo, mendojmë për pas vdekjen. Besimtarët besojnë se ka një jetë tjetër, madje më të kompletuar dhe më të bukur se sa kjo jetë. Ndërsa ata që nuk besojnë, kujtojnë se pas vdekjes gjithçka mbaron dhe pas saj nuk ka asgjë tjetër, kaq është jeta e njerëzit. Cila është e vërteta? Jeta pas vdekjes është po aq e vërtetë saq është edhe jeta e kësaj bote. Të gjithë njerëzit do të ringjallen në botën tjetër. Bazuar në besimin islam, të gjithë njerëzit do të japin llogari dhe do të dalin përpara Zotit në botën tjetër. Lajmi i parë është lajmi i mirë, lajmi i bukur. Të gjithë njerëzit pa përjashtim do të ringjallen. Të gjithë do ta vazhdojnë jetën e tyre të pafundme. Lajmi i dytë është aq sa i mirë, po aq edhe i keq. Për një pjesë njerëzish është e mirë, për ata që janë besimtarë dhe janë vepër mirë në këtë botë, ndërkohë për ata që nuk e kanë besuar botën tjetër, që nuk e kanë besuar Zotin, që nuk e kanë besuar llogarinë në botën tjetër dhe që kanë qenë zullumqar dhe të padrejtë në këtë botë, për ata është një lajm i keq, sepse ata do të japin një me një llogari për të gjitha veprat e tyre. Cilat janë etapat e botës tjetër sipas besimit islam? Sipas besimit islam, bota tjetër, ahireti, në terminologjinë fetare kështu quhet, fillon me vdekjen e njerëzit. Fillon me botën e berzahut, që quhet bota e ndërmjetme, bota e varrit, dhe vazhdon me ringjalljen, me grumbullimin, me ndarjen e librave të veprave të njerëzve, me peshorin e tyre, llogaridhënien, vazhdon pastaj me siratin dhe më pas ndahet në botën tjetër me dy frutet e fundme dhe të pafundme, faktikisht të fundme si proces, po të pafundme përsa i përket vazhdimësisë, që është xheneti dhe xhehenemi. Pa të gjithë njerëzit do kalojnë nga një etapë e tillë. Të gjithë njerëzit do të kalojnë nga një proces i tillë dhe do të gjykohen sipas veprave që ata kanë bërë. Besimi në botën tjetër, në këndvështrimin islam, pas besimit në Zot, është pikrisht ky proces, ky sistem që rregullon jetën e njerëzit, që edukon rinin, që i ngushëllon fëmijët, i ngushëllon pleqt, i ngushëllon njerëzit që kanë të lashtë dhe që është bërë padrejtësi në këtë botë, që i frenon zullumqarët, tiranët, diktatorët e mundshëm. Është e pamundur që të mendohet që një njeri që nuk beson se do t'i japi llogari, ta ketë jetën e tij të drejtë. Dhe po ashtu, është e pamundur që një njeri që beson se do t'i japi llogari në botën tjetër, që të mos jetë i drejtë. Natyrisht që kjo do të jetë në raport me vetdijen e llogaridhënies në botën tjetër. Aq sa njeriu mendon se do dali përpara Zotit, po aq ai do të rregullojë edhe jetën e tij në këtë botë. Pse duhet jetë jeta tjetër? A do të jetë ajo vallë? Çdo njeri që beson në Zot dhe që e di që çdo gjë e ka krijuar ai, është e pamundur mos ta besojë gjë të tillë, sepse kjo jetë do të ishte e pakompletuar, do të ishte e padrejtë. Gjithë mirësia e Zotit, bukuria, mëshira, dhuntia, gostia dhe çdo gjë që na ka dhënë në këtë botë, do të ktheheshin në urrejtje, do të ktheheshin në mizori, do të ktheheshin në të këqija. Pra, sepse do të mbaroni një ditë. Dhe kjo është kundër drejtësisë tij, kundër mëshirës së tij, kundër fuqisë së tij. Pra ne do t'i atribuonim dobësi Zotit. Dhe ajo që e bën të domosdoshëm ekzistencën e botës tjetër, së pari është premtimi i Zotit. Allahu ka premtuar që njerëzit e bindur do t'i shpërblej atje në botën tjetër për çdo gjë që ata kanë bërë, ashtu sikur se thot Kurani: "Feme ya'mal mithqala dharratin khayra yara wa me ya'mal mithqala dharratin sharra yara." Dhe kush bën një të mirë sa grimca, do ta shoh atë, dhe kush bën një të keqe sa grimca, do ta shoh atë. Tek njeriu ekziston ndjenja e përjetësisë, një ndjenjë e pashmangshme, një ndjenjë e fortë, ndoshta ndjenja më e fortë që e shoqëron njeriu. Prandaj ahireti ekziston pa ne arrim që ta përfiturojmë atë. Nga ana tjetër neve shikojmë që Zoti u përgjigjet gjithë lutjeve të gjendjeve të njerëzve, edhe të krijesave të tjera. Ju përgjigjet kërkesës për rrisk, ju përgjigjet kërkesës për furnizim. Pra, na ka krijuar në mënyrë të tillë, duke ju përgjigjur nevojave që ne kemi. Na ka dhënë syrin dhe na ka dhënë dritën, na ka dhënë veshin dhe na ka dhënë tingullin, na ka dhënë stomakun dhe na ka dhënë ushqimet, e kështu me radhë. Është e pamundur që të mos ketë një vend ku Allahu të shpërblejë ata që janë të bindur ndaj urdhrit të tij, ata që i binden çfarë ai kërkon dhe i largohen atyre gjërave që ai nuk kërkon, dhe ata të pabindurit, kryengritësit. Ne e dimë që kjo nuk ndodh në këtë botë, ose nuk plotësohet plotësisht në këtë botë. Shumë kriminal, shumë diktator, shumë tiran, shumë zullumqar, shumë njerëz të këqij ikin nga kjo botë, madje ndonjëherë edhe me nderime, dhe pa u dënuar as pak për krimet që kanë bërë, ose duke u dënuar shumë pak.
duhet ketë një vend që të plotësohet drejtësia hyjnore. Dhe kjo e bën domosdoshme eksistencën e ahiretit. Dhe nga ana tjetër, ka plot njerëz që kanë bërë mirë gjithë jetën e tyre, që kanë qenë në ndihmë të njerëzve, që kanë sakrifikuar dhe kanë punuar dhe ndoshta edhe janë shpërfillur, janë torturuar dhe nuk kanë marrë as pak vlerën e punës së tyre, shpërblimin e punës së tyre në këtë botë. Atëherë drejtësia hyjnore kërkon që ata të vlerësohen, të shpërblehen, pra është domosdoshme ekzistenca e botës tjetër. Nga ana tjetër ka disa aspekte, ka disa vlera, ka disa mirësi që Zoti i ka dhënë njeriu që nuk përmbushet shpërblimi i tyre në këtë botë, siç është shpirti, siç është mendja, siç është arsyeja, siç është zemra, siç janë ndjenjat. Mendoni për shembull profetët, njerëz të jashtëzakonshëm ose dietarët ose shkrimtarët e mëdhenj ose njerëzit që i kanë dhënë shumë njerëzimit me shpiket e tyre dhe me kontributin e tyre, ata nuk e marrin shpërblimin në këtë botë. A mundet të ketë një etalon, një mas, një shpërblim që ta kompensoj atë çfarë ata kanë dhënë? Është e pamundur. Duhet ketë patjetër një vend. Dhe Kurani thotë ne do të ngrejmë atje peshore ku do të japim gjithkujt atë që meriton, dhe askujt nuk do t'i bëhet padrejtësi. Të mendojmë për një moment nëse nuk do të ekzistonte bota tjetër. Atëherë gjithë dhuntia, gjithë mirësia, gjithë dashuria, gjithë mëshira e Allahut do të kthehet në urrejtje. Do të kthehet në urrejtje nga ana e njerëzve, sepse ajo do të mbaronte. Dhe çdo gjë që mbaron, sado e bukur të jetë ajo, në momentin që ndërpritet dhe për një moment bëhet hiç, atëherë do të kthehej në mizori, do të kthehej në dhunë. Dhe Zoti është larg dhunës, është larg urrejtjes, është larg sepse ai çdo gjë e ka bërë me dashuri, e ka bërë me mëshirë. Nuk ka pse ta shikojmë larg neve ringjalljen. Neve çdo ditë përballemi me ngjarje të ringjalljes faktikisht. Për shembull, po të shikojmë vetëm trupin ton, një herë në 6 muaj gjithë qelizat e trupit, hiq neuronet, ndrohen, ndryshojnë, dhe ne nuk ndryshojmë as pak, jemi po të njëjtit njerëz. Në jetën e bimësisë, ne shikojmë që nga dimri ku toka bëhet sterë zezë, e shikojmë që në pranverë ajo gjelbron dhe jeshilon dhe na kënaqne me lulet dhe me pemtarinë dhe me gjithçka, me bimësinë e saj. Zoti vetëm me anë të kësaj na jep neve prova se si ai e ka fuqinë që të ringjalli gjithçka. Ku na jep këtë shembull me anë të bimësisë, e si mund mos ndodhi pastaj me jetën tonë? Pra Allahu thot, shiko në gjurmë të mëshirës së Allahut se si ai ringjall tokën pas vdekjes së saj. Në këtë mënyrë, Allahu do të ringjallë edhe të vdekurit. Dhe Allahu është i fuqishëm për çdo gjë. Gati 1/3 e Kuranit ne na flet për ringjalljen në botën tjetër. Kaq shumë rëndësi e jep Allahu, sepse ajo është përjetësia. Ai që i ka krijuar qiejt dhe tokën, a nuk është ai i aftë që t'i krijojë edhe një herë ato, thot Allahu. Ta tregon në Kuran, pra duke bërë analogji me të shkuarën, se si neve shikojmë që është Allahu që ka krijuar gjithçka nga hiçi. E pse Allahu tani tjetë i dobët edhe i paaft, hasha, që mos ta bëj edhe një herë këtë ringjallje. Nga ana tjetër, edhe pretendimeve të njerëzve në kohë të ndryshme. Për shembull, në kohën e profetit dikush vjen me një kockë në dorë dhe i thotë, ti pretendon se do të ringjallemi, po kush do ta ringjallë këtë kockë, thotë, pas vdekjes së saj, pasi është bërë kështu, pasi është tretur. Dhe përgjigja vjen nga Kurani. Kurani thotë, thuaj atij që do ta ringjalli ai që krijoi në fillim. Dhe natyrisht Allahu është i fuqishëm për këtë. Sepse nuk ishte asgjë dhe u bë me lejen e Zotit. Dhe po me lejen e Zotit, ato do të krijohen edhe një herë. Allahu na jep neve shembuj nga anë të gjumit, se shumë pretendojnë që neve na është hequr vetdia, nuk kemi vetdije dhe si do të ringjallemi në botën tjetër dhe si do të jemi përsëri neve. Neve dhe kur flem në darkë për shembull na shkëputet vetdia jon. Dhe kthehemi në mëngjes dhe jemi po ne. Dietarët e kanë konsideruar gjumin si një vdekje të vogël, ose dhe vdekjen si një gjumë të madhë. Dhe më pas, njerëzit do të ringjallen dhe do të dalin për para Zotit. Po si do të procedohet me njerëzit në botën tjetër? Si do të logaritet punë të tyre dhe si do të gjykohen ata? Për njeri që është besimtar, ai në këtë botë do të përballet me sprovën e tij, me kaderin e tij. Natyrisht që nëse Allahu e ka udhëzuar atë në besim, do t'i japi një sër sprovash, dhe nëse ai ka bërë gabime në jetën e tij, Allahu do t'i japi edhe një sër vështirësish që t'i lajë këto gjëra në këtë botë. Në momentin që nuk arrin dot që t'i lajë në këtë botë, atëherë bota e varrit do të jetë një moment tjetër ku ai do t'i lajë ato. Pra shpirti do të përjetojë ankth, do të përjetojë vuajtje në botën e varrit. Në momentin që nuk do të arrijë që t'i lajë dhe aty, atëherë në ditën e gjykimit. Në ditën e gjykimit, ajo vuajtje në atë ditë, ai ankthi në atë ditë, ai tmerrja asaj dite do ta bëjë që të lajë një sër gjunahesh. Dhe do të bëhet pasaj llogaridhënia, do të ndahen veprat, do të bëhet llogaridhënia. Në momentin që të mirat e këtij njeriu do të jenë më të mëdha se sa të këqijat,
ai shkon xhenet. Në momentin që ato janë më pak se sa të këqijat, pra të mirat janë më pak, atëherë njeriu shkon në xhenem për t'i larë ato. Por kush ka një besim, sa një grimc, ai herët ose vonë, pasi t'i lajë gjunajt e tij, do të shkojnë në xhenetin e mëshuar. Ndërsa njerëzit që e kanë mohuar Zotin, për ata nuk ka ndërmjetësi, për ata nuk ka shpëtim në botën tjetër. Prandaj ilaçi dhe zgjidhja është lidhja me Zotin, është njohja me Zotin.